Lagja numër 4 në qytetin e Shkodrës ka patur nevojë për një ndërhyrje në infrastrukturën rrugore në shumë zonat e saj. Njëra prej tyre është rruga Ymer Prizreni, në krah të qendrës komunitare multifunksionale për familjen. Kështu me një fond 4.3 milion lek nga të ardhurat e bashkisë Shkodër, ka nisur puna për rikonstruksionin e saj. Ndodhen në rrugën Ymer Prizreni, një ndërbloqje që ne po ndërtojmë në lagjen numër 4 të qytetit të Shkodrës. Është një nga zonat e rëndësishme qytetare, ku banojnë, është lagje e vjetër e banuar, por njëkohësisht edhe në sajtë ndërtesave dhe shërbimeve të reja që ne kemi ofruar, sigurisht kjo është kthyer tashmë në një qendër shërbimesh multifunksionale që ne ofrojmë. Shkolla Kolidromeno, qendra multifunksionale që është ndërtuar para 2-3 vitesh, kopshti I që sapo kemi hapur këtë vit, duke pasuruar ambientet dhe duke I shtuar ambientet, njëkohësisht rruga tashmë por edhe gjithë pjesa rekreative që të realizojmë këtu në lagjen numër 4 do të ndryshojë faqen kësaj zone. Punimet kanë ecur mirë, kuptohet infrastruktura që ne realizojmë është e plotë. Ne do të bëjmë të mundur të gjithë kanalizimin e ujërave të zeza, sinjalistikën që lidhet me të gjithë shërbimet që ndodhen këtu, kuptohet pjesën e ujit të pishëm, kanalizimeve të ujërave të bardha, shtresat asfaltike, ndryqimi rrugor ekzistues njëkohësisht, por që do ta riparojmë, do ta bëjmë edhe më të mirë, duke bërë të mundur që të kemi edhe një hapësirë të gjelbërt për të gjithë banorët që e shfrytëzojnë këtë zonë edhe gjatë pasditëve. Projekti parashikon disa ndërhyrje në këtë zonë dhe I vjen në ndihmë banorëve.